shambull. Po të duhet pun, siç e thate sot Rio Kshini, mund të bëhemi si Norvegjia, Zvicra, Belgjika, po sigurisht që duhet pun për me arrit deri atë. Ndërkohë tani, në këtë pjesë, do të flasim për një platformë shumë interesante dhe që hynë në pun gjithë të cilit prej nesh, kemi do të flasim faktikisht për platformën kujdesi.com, për me na folë më shumë lidhur me këtë platformë, në këtë në studio kemi Arton Baftiun, mirëserdhe. Faleminderit, mirëserdhe gjeta. Atër, Arton, çka duhet dim ne rreth platformës kujdesi.com? Po, muj me fillu me spjegu pak, këtu ko vetëm platformë dhe faqe, po është faktikisht ordinancë, këtu në Prishtinë, e cila bën shërbime shëndetësore në shtëpi tek pacienti. Kështu që webfaqja kujdesi.com me gjeni në Facebook edhe në web, aty i keni gjitha informacionet që kanë të bëjnë me shërbimet tona, po edhe çmimet. A mund të marrin shërbime çdo kush, apo e keni një target group ku ju jeni më të fokusuar? Shikon, ne fokusin e kemi në tri pika. Pika e parë është shërbime shëndetësore në shtëpi, të rregullta, për mes abonime mujore. Kjo ma shumë për të mëshuarit, ata që kanë smundje kronike, ose për një arsye ndryshme, kanë edhe nevoj për përcjellje të rregullt nga mjeku edhe infermieri. Pastaj kemi shërbime individuale, pra vetëm mjekun, vetëm infuzionin, vetëm injekcionin, këto shërbimet normale, ato janë gjitha grup mushat, pasi që kemi edhe mjek familjar, që ata e mbulojnë krejt spektrin e pacientve. Edhe pjesa tjetër që jemi fokusu tani, është edhe kjo pyte mjekun, pra falas, në web faqe mund me dërguje pytje tjeshta, ku mjekët tonë, që i kemi në ordinancë këtu, do përgjigjen, mund që sa kanë mundësi normal, nga ato që ka pacienti e shkruan, në përgjigjen me falas. Që janë tri deg me cita tash për tash jemi duke marrë me kujdesi. Te kjo pjesa e fundit, pyete mjekun, janë përgjigjet e shpejta nga mjeku, apo duhet presim duhet të presim, krejtë bashkësisht sa shpesh na vinë pyetjet. Po mjekën na e kemi edhe në zyre, po edhe ne tjerë që jemi profesionista aty, e kemi o mundësin mu përgjegjë, unë jam farmacist me profesion, kështu që nëse o diçka për bona, normal e marrë edhe unë përsi për përgjegjën dhe i klientëve. Ndërko, ju përmendët që pikrisht të grupë mosha, pa dalim mund të gjejnë shërbimet e kjo, erëza në fillim, ma shishmëj pak sa faktin, që ndë njëherë nuk kemi nevojë që të shkojmë të presim në radhë, se diçka nëse duham të marrim një shërbim mjekësor. Në këtë rast, erëza gjithmonë referohet tek unë, që jam pak për tëj, e ndonjëherë për tëj edhe për shëndet, kështu që pse jo të vijan mjeku në shtëpi. Çfarë mjekësh janë në dispozicion? Ne kemi, pasi që ligji i Kosovës e kërkon për një ordinancë, mjekun familjar, kështu që jemi shkuar me mjek familjar, kemi dy mjek familjar tash për tani, se na jemi kompani e re që 3 muaj operojmë, kështu që gradualisht do të rritet edhe numri i mjekve. Po jemi fokusuar te familjar pikërisht me mbuluat spektrin, apo sa spektrin, që nga fëminia, jo bebe, se ajo pak ma e veçantë, po që nga fëmiria deri në grupë moshat shtyme, deri të kleqët, si thojnë. Po, mjeku familjari bën gjitha egzaminimet, edhe në shtëpi. Gjitha egzaminimet, ne jonë kontrolat rutinore, që i bën gjdo mjek kur shkojmë që më fë, për ndryshe marrëm edhe analiza, kemi marveshe me laboratorë, kështu që mujme me marë analizat e gjakut edhe urinës të pacienti, mi dërgu edhe mi a dërgu, mi a ledzu pastaj me mesaj, ose me marë në telefon. Pastaj kemi investu edhe EKG, kështu që kemi EKG në që mujme marë me veti të pacientet, tek pacient që ka nevoj për një kontrol ekstra të zemrës, për shemë. Kështu që këto jonë ato pjesë ku një këtan i krynë. Pastaj kemi infermierin, së bashku me mjekun shpesher, krynë infuzione, injekcione, pastrim, fashim të varrave dhe gjitha këto shërbimet që mund është mi kry faktikisht në shtëpi. Se kur nuk e një vetëm konforme ose mjekë këta me infermjet, me atë shërbimin që ofrojnë në shtëpi, atëherë duhet me referu pacientin të një specialist, që edhe në qendra mjekësore ndodhë kjo gjohë, nëse nuk mund me trajtu aty, trajtu atë spital. Po, në cilat vende operani, Arton, gjithë Kosovën, apo jeni fillimisht vetëm në disa shtete? Ne kemi fillu e fillum në Prishtinë e fushë Kosovë, po interesi ka qenë aq i madh, i paprit shumë që na u ka duhë mu zgjeru edhe në komuna për rreth, që që jemi në Podujev, Obilic, në Shtime, Ferizaj, Graçanic dhe Lipjan, përveç Prishtinës edhe fushë Kosovë, shu që jemi zgjonu tash, dhe po presum që zgjërojmë në gjithë Kosovën, se kjo ka qenë atë qëllimi jonë që të ambullojme, po se qërishme kitë pjesën e pakove ose abonive mujore,
ku kanë vizitat regull të njerëzit, posaçërisht me grup mosh tyme pra pleqt, që kanë smundje kronike dhe ju duhet një kujdes ma e prafer dhe ma e shperë se kontrola thjeshta nga mjeku. Ndërko përmendëm që në Kosovë erdhi ky sistem përmes një sistemi të parë dikund në Norvegji. Norvegjia e njoftur si një shtet te imazi që merret pikërisht me gjendjen socioekonomike të gjithë qytetarëve, po besoj që edhe gjithë sistemin shëndetësor ka shumë mirë të rregulluar. Çka do të përfitojë një qytetar i Kosovës përmes kësaj përvoje norvegjeze? Pikrisht kjo ka që unë jetoj Norvegji për ndryshe, kështu që është edhe eksperienca ime, edhe dy kolegëve të mi, Flam Murmavra edhe Fatos Bloka, ata janë bashkë themelues të kompanisë, është ajo kujdesi që institucionet pra e kanë ndaj pacientëve, grup mosha ndryshme, është ai humanizmi, ajo koha që e merë një mjek me pacientin, që jo gjithë shpesh herë ndodhë në Kosovë, na i krymë gjona shpejt, e po është e krytë, është ka njëra e pak me folë me pacientin, mi jep një përkujdes, jo veç, si ta them, një përkujdes holistik, ta përdori një kështu, pra edhe gjendjen emocionale, po edhe smundit somatike që mund t'i ketë një. Pra nuk mjafton për mjekun vetëm t'a shkruaj një recetë. Jo, kjo edhe qëllimi jonë. Me folë, me më tregu kështu, me marë pak të mirë. Po, na të pritojmë, shku kështu që ideale. Ajo, na ma e mirë ndo një herë, ta thamë drejten, se imaginoni, në gjithë ne kemi gjyshër, ose familjar, do njëherë kanë nevoja mu shprejt, qka jonë mangësit, qka ku ju dhejmë, përshem, edhe ajo pjesa emocionale që na do njëherë e neglizhojmë pak, e kjo një gjatë që i plerësot shumë Norvegji, pra ajo interakcioni me personin e smur, pra jo vetëm një smuj, ki një infekcion, po ta kuptosh si një person ma shumë disa aspekte. Artan, me qënë se jetoni në Norvegji, njeni besoj shumë mirë sistemin e shëndetësis atje, kur irë dhe këtu a kishë diçka që të befasoj, kur fillove me e implementu këtë projekt? Shiko, unë jom konë shumë i lidhën me Kosovë, oma heret edhe jom pjese shumë iniciativa në Kosovë ndegën time, normal të farmacisë, kështu që i kumë për cilë që ka ndodhë, po o kjo pjesa e rimbursimit banav, që për fatkeq është mangësi, se për mes rimbursimit banat edhe parandolen njëri edhe shumë smundje, jonë banat falë, nuk ka nevoj me prit, jonë shumë gjona që besoj një dit do regulohen, po do në kohë, normal, nuk jemi endë në Norvegji, po do vi dita që ne do bo me, nështë e jo ashtu 100%, po do i për afro me edhe asaj. Që që kjo një pjesi, o një mangësi në sistemin shëndetësore, pasaj në sigurime shëndetësore që u folë që 25 vjetë që nga lufta, që endë po mungon a i vullneti faktikisht me praktikua këtë gjo. Që që kur të vjen kjo, atër shumë gjo në regulonë. Edhe kështë shërbimi që tashë o mangësi që ne ofrojmë njërë private, mas disa vite do regulohet për me sigurime shëndetësore, a do i ofrojë gjithve, jo vetëm ata që kanë mundësi ekonomike, po t'i trajtojmë gjithë të moshuarit njësoj, pa dalim qëfar gjendje ekonomike janë. Si funksionë në Norvegji që është ja barnave? Nuk blejnë qytetarët norvegjezë barna? Apo janë të caktuar? Asë përse dhe këtu kemi një listë esenciale? Listë esenciale, po janë ma shumë kjo pjesë e spitalit, o listë esenciale. Këtu atje janë edhe këtu barnat për smundje kronike, përsa nëse ki asëm, nëse ki problem me zemër, nëse ki reum, këtu reimbursohen nga shteti direkt, aty për aty në farmaci. Ti e pagu një pjesë të vogël, po që në vetë për smundje kronike maksimumit që ti e pagun o qëmim të avan, o 220 euro. E imaginoni për një norvegjezë një shumë e vogël, shumë ato me thonje, për vitë, për gjitha banat pasaj, edhe kur arrinat shumë, ti vazhdo në thjesht e kje o mjekun falë, edhe gjitha shërbime shëndetësore, kështu që. Po, kjo kur kje sigurime shëndetësore që për fatkeq endë dhe përpër. Përmende që ndoshta gradualisht mund të shkojmë deri tek Norvegjia, po harrojmë sa mund të shkojmë Norvegjia tek sa mbërim ne. Po jënë do gjona bazike që mu i mi arritë. U e menoj që jënë do gjona bazike, shikon e Macedonin, shikon e Shqiprin, për shembol. Jënë do gjona të vogla që ata i kanë, Shqipria ka rimbursim bono. Farmaci, një sistem të sigurimeve shëndetësore dhe implementimin e një sistemi digital Macedonia, që edhe Norvegjia e ka shikundo njëherë Macedonin se si funksionon, që e ka bo shumë lirë. Që Norvegjia investon miliona në këto, për Macedonia e bo një sistem shumë tjeshtë,
që nuk i kushtoj shumë edhe e mbuloj Macedoninë. Na jemi edhe tre gama i vogël se Macedonia, jemi më pak njerëz këtu. Kështu që edhe kjo pjesë do rregullohet. Kjo më bindet si do rregullohet. Desha më të pak tek kujdesi.com, keni staf të mjaftueshëm që me i përballu gjitha kërkesa, sepse ta që nisët me 2 pika, po patët shumë kërkesa aso që dhe desht me u zgjeru. Definitivisht, edhe kjo arsua pse e marrë tajtën Prishtinë, ka qenë pikrisht zgjonimi, kështu që kemi në shku kontrata me 2 persona, 3, pas të kemi edhe pjesën digitale që do mirët të ne, kështu që gradualisht, po jemi të shku me hopat sigurt, se nuk dojmë që mu zgjonu për me njëherë, e omës me baku gjo, është shumë e rëndësishme për mu si profesionist mjekësor, që të kemi rutina, që ka ndodhë, që ka presu më nasi investitor, tek mjeku, infermieri, sielja, afërsia, edhe të kemi rutina, kur t'jon të pacienti, për shembull infuzioni, kur t'jepet, së mund është t'i veç me vënu infuzionin, edhe të shkosh, të largosh nga pacienti, du të me qëndru aty të pacienti, dheri sa të përfundosh. Shku që implementimi këty në gjona, jemi duke e bërë gradualisht, që të kemi një sistem, tash, a është njëti pacient, po 2 mjek njëtë, pacienti me pas njëtin shërbim, mësme e vrej dalimin cili mjek këtë e pacienti. Edhe kjo një përcilësi që në takon neve, po se qërështë muën këtë rast, që të kemi rutina efektive, po që jënë të njëta për gjithë shërbisë të tatë. Pra, nëse dikush abonohet, po e themi kështu, a duhet këtë gjithmonë të njëtin mjek që shkan me i kontrolu, këto me i kry, këto kontroluat rutinore? Do mundomi, po gjithsesi e ka mjekun, ose të përgjithshum, ose familjar, po tani jemi me mjek familjar, po abonimi o përshemull e ki mjekun njëherë në muajt, ose dyherë në muajt, edhe infermierin 4 në muaj, ose 8 në muaj, këto e në bashkë, pra, edhe mjeku, edhe infermieri, dhe pas taj do mundohme, si pas mundësive që i njëti person, se ndo njëherë e thashe dhe në fillim me kriju relacione me pacientin, o një vlerë shtume edhe për pacientin, po edhe për neve. Kështu që deri me tani aty ku kemi pos, ose ku kemi abonent, prezent, i njëti mjek, i njëti infermier do shkon të i njëti pacient. Se kriju në relacionet shneqme zbashku. Dhe është nëtishme që për gjitha këtu vizita, për gjitha këtu trajtime, qëftë dhenjën e këshilave, banave që do të meren, është pikrisht edhe përgjithësia që mbajnë ata mjek, pra nuk është vetëm një platformë, si që përmende, e thjesht, por është një ordinancë, në fakt. Është ordinancë, në fakt. Që çdo trajtim ka edhe përgjithësi në ati që e ka trajtuar. Normal, pikrisht, pra, po këthejnë atë ajo, ka qenë të sjellim një diçka, një kopje të mirë, një sistemi zhvilluar, më i me tonë të avansuar, norvegjez, nuk më i me e bo 100%, normal që nuk mund është që me dashme e kopjue, por disa standarde kemi dashme e vendosë, e kjo ka qenë alë qëllimi pse jemi bo bashke, e kemi investuar. Kemi një staff fantastik, veç të atë seki për njerëzit që kemi alë menagjere aty, kemi mjek edhe ata, edhe kemi trajnime, kemi bashkëbisedime, edhe jemi duke sjellë edhe një kulturë ndryshme si drejtor punëtor, nuk ka hierarki të ne, jemi të hapun janë me tjetërin, diskutojmë, jemi të hapun për idea të reja, kështu që kjo reflektohet pas taj atë pacienti. Nëse ne kemi harmoni në ordinancë, edhe në kompanin tonë, kjo detrimisht ku mu vrejt e atë pacientat. Këto e në feedback që i kemi edhe në webfaqit që njerëzit nga kanë shkru për mirësin, sjeljen, procedurat e regullta që i kemi, ka qenë edhe po besoj që kjo ku me jepë fruta edhe matuteshme. Sigurisht që besoj kjo është një mundësi e mirë edhe për profesionistët shëndetësorë, sepse kohëvët fundit po dëgjojmë shumë lajme që shumë profesionistët shëndetësorë po e lënë Kosovën dhe po shkojnë në vende tjera vëpjane për me gjithë punë, kështu që një farë kombinimi. Pikrisht e apo shpresoj që do zhvillohen gjanat e këtu që më sta hupëm trunin. Unë po besoj që na jemi në generata ne që po këthemi. Kështu që une, pëse jom punoj e veproj në Norvegji, une jom shumë shpeshtu edhe kjo që a kemi bo në atre bashko, vetë një shembul, se që ka mojim me diska të vogël, po mund është me arritë me kërë sukses edhe në Kosovë. Po tek pjesa pyete mjekon, keni mujtë me vrejtë se qëfar pyesin më shumë qëtëtarët? Jënë shumë gjona ndryshme, o diversitet. Diversitet, nuk du me hinë gjona specifike, po ka shumë diversitet në pyete, që nga banat, që nga pytjet
për shembull prom, na ka një pyetje, cilat frute do të më hanger për mos me tra gripi? Për shembull kaç bazike, pastaj ki pyetje të avancuar dikush që me kimioterapi. Po. Që kanë pyetje për kimioterapi dhe efekte anësore. Pra janë dy bota ndryshme të pyetjeve. Au dush më përgjigj se mendoj se e kemi për detyrë nëse e kemi si se shërbim, duhet edhe këtë, po kjo shërbim falë, kështu që kush donë, muhet me bo pyti. Jo vetëm Kosovë, po edhe njerës që nga shikojnë në Andia Sport, që në Shqiptare, dojnë një përgjithi Shqipë. Kush dojnë që mund të këtë praqasi në internet, mund të hy dhe të bëj pyti? Edhe do më nëmi definitivisht të i përgjithmi të gjithdo një anët. Normal, do një herë nëse ka na i gjotë që nuk mund është mund përgjegjë, atëherë e rekomandoj, më s'ka nevoja asë të name arë, po ne të shkojnë e të kërkojnë dim, kjo rekomandimi se kjo gjona ma normale etike që mojme e bo. A patët të lash në aspekt njohurisë që mund të kenë qytetarët, ose mos njohurisë qytetarët e Kosovës në raport me platformat në internet, shpesh herëni si qytetarë jemi sfiduar ndo njëherë kur edhe vetë dhe primet që është dashtë të merën në raport me ato që kanë ardhe nga shteti, si që është faqe e Kosova, kemi pasë sa mangësi si të gjindemi, a hasët të mangësi edhe ju? Shiko, tani, thash jom pjesë e shumë gjonave në Kosovë edhe i përqenë, edhe grupe ndryshme, po se qërishë s'ka jënë këto shëndetësore. Edhe ne, kure kemi kryu kompanin, ka qenë ideja pra tjetë shërbime shëndetësore me abonime, të kemi edhe mikun edhe këto gjonat që i kryu një infermier. Pastaj duke i pa edhe këto grupët që si pysin, shumë shpesh herë përgjigjen edhe njerës që nuk kanë background mjekësorë, jepin këshila pa këshila. Edhe kjo ka qenë ashtë edhe ajo shtyria jonë, që edhe në befaqet tonë, përveç të në shërbime që i kemi, që i ofrojmë, të kemi edhe diçka ku njerëzit mund më drejtu e din që një mjek do përgjigjet. Edhe pse në ashtë ta bën dyde që si përgjigjmi, ose i përgjigjmi aty për aty, po përgjigjnë që do e merë e kanë garantum që do mundomi maksimumin të aje, po mjë përgjigjmi njërë korekte. Po më mirë një përgjigje sartë se më pytë gjithkanë dhe më marë diagnozat të ndryshme. Po, se përgjigjnë dhe njëherë dhe këto kërkimet në internet nga profesionistët nuk kanë qenë shumë të lafdruara. Gjithmonë ka pas thirje që konsultat bën me profesionistin direkt, jo nga gjetet në internet. Qka synohet në kujdesi.com? A synohet që të ketë një zgjërim të përfshi gjithë Kosovën, bashkë me erëzën pak më erët përmendët që janë ështërirë në disa komuna, por brenda një viti, brenda 6 muaj, sa synohet? Po besoj që shumë shpejt, duke po interesimin se ka mështë harrojmë, që edhe një pjesë e madhe njerëzve që po abonohen të këne, jo njerëz në diaspor që kanë prinder ose gjyshën në Kosovë, që përshkak pa mundësis, largësis që janë largë, nuk kanë mundësi me arë me i qute mjeku mu përkujdes për ta të shpia. Edhe kështu që shumë njerëz që edhe po na kontaktojnë, janë edhe të regionet ndryshme të Kosovës, përshka nga pjesa e Pejës, Prizrenit, edhe po shpresojmë që së shpejti, kjo ka qenë qëllimi, gjënomi në gjithë Kosovën, e kushe di nështë ama gjënë, nuk i dihet. Pse jo. Ndërko, në raport me mjekët, si i ke hasë, në Norvegji apo në Kosovë më të mirë? Apo... Nuk e bëj dalimin. Nuk e bëj kur dalimin, se një profesionist i mirë, o një profesionist i mirë ku do mbotë. Kështu që nuk dalojnë. Nëse je njëri mirë, ki e ti klartë punës, je e merat përgjëtsin si profesionist mjekësor ti është gjithë kohën i përdisuar në lamin tonë, atëherë je i mirë gjithë kohën, kështu që nuk e bëjdo alimin. Mjekët tonë që i kemi, ose këta dy që jënë tani, une jom jë impresionu me ta, për mu nuk dalon nga një mjek atje. Tani, thash, krejt barët për personalitetit që e kje dhe sa i përdisu mje në rethonë këto në zhvillimet dhe trendet e mjekësis. Që këtu nuk e bëj dalimin, si profesionisht, edhe nuk më takon, thom, je i mirë, ose i keq, nuk du të akema. Qëndro neutral. Jo neutral. Gati si Norvegjia. Si Norvegjia. Po ju, Artan, vini shpesh në Kosovë, sot ka lidhe dhe kjo platformë me Kosovën më shumë? Unë e këmë qenë shumë i lidhën. Normal, të lidhë ajo ana emocionale, se neve nga kanë dytëru me Elqu Kosovën, unë jam për një arsye Norvegji, ka qenë lufta, edhe unë jam refugjat që nga lufta atje. Normalja jo, ona emocionale, jam shumë i lidhëm me Kosovë dhe Balkanin, nuk e mohoj gjithë Balkanin.
edhe komal shpesh. Pastaj, masi që kum, kum doktoru degën e farmacisë atje, ju më kone e lidhën me odën e farmacisëve të Kosovës, kam qenë, kam pëtu disa herë edhe të maj ligjerata në për kongrese ndryshme si këtu, si në Shqipëri, kështu që më ka rrash shpesh, po edhe vese tri orë largo, Oslo nuk po largë, po. Ta menosh me aeroplan ditë sodit, vej plus që puna jem në atje, jom shumë fleksibël, se muj me punue, nga shpia, kështu që muj me orë një të mërkure dhe qëtunë në Prishtinë, punoj dy ditë dhe jom të kështu që se një atë distansëm. E në ditët ku janë linja direkta, apo jo? Po, në ditën, po nga Oslo kemi gjithë vitin, kështu që pa, jemi shumë me fatë. Që kemi një linë tila, o kjo ma ka mundësu në ashtë ta mu lidhë edhe ma shumë me venin. Duat bëjë dhe një pyetje në raport me profesionin tuaj. Në Kosovë kritikohemi shumë që konsumojmë antibiotik, si është perspektivën e përdorimit antibiotikëve mes Kosovës dhe Norvegjisë. Janë dy universe ndryshme, nëse e thash botra ndryshme ma heret, thash e thom dy universe ndryshme, kjo ka qenë shumë shpesh kritika jeme kryesore në Kosovë për përdorimin e antibiotikve. Pra, nëse Norvegjia përdor minimumin në Evropë, se jonë statistika, në Kosovë përdorin ndër mas shumëti per banor, për kokë banori, në Evropë. Shumë që jemi shumë keq. Edhe shumë shpesh edhe në misione kërë më kanë fëtu, edhe kërë këmë qenë edhe në për kongresi, edhe pse këmë folë për diçka tjetër, ja këmë dediku nja 2 minuta, pra kolegëve të mi në Kosovë, që të jemi shumë të kujdesh, shumë antibiotikë, se e të projë. Ta marrë veç një shembul shumë të vogël nëse më lejohet, gjatë Covidit, pra Covid jo virus, edhe ishe statistikat e Evropës përëndimore, ku gati së përdorit antibiotik, se edhe nuk u takoj shumë, nuk ishe asë musmu me bakterje, nuk ishe rast me kontraktu bakterje, edhe përshkak se Covid ishte virus, ti nuk përdor antibiotik. I vetëmi shtet në Evropë që ka pas ngritjet përdorimit antibiotikve, ka qenë bendi jonë, për fatkeq, zbashku edhe me rajonin. Po, ignoranca atë shumë ka deviju, që ka pas edhe profesionisë në televizionit, që unë i dëgjoja, që i rekomandojshin antibiotik edhe gjatë Covidit. Normal, do njëherë duhet, se një smundje me virus mundet me kriju një smundje sekundare me bakteriale pastaj, që në ato rast i justifikohet përdorimi. Po, si gjo primare, gjatë Covid, jo. Se kini kalu ju Norvegji Covidin, me vitamin C? Asë me vitamin C, se ane edhe vitaminat i bojmë shumë, kështu i glorifikojmë një farë mënyre, kështu që me hongër shtetë shumë, o mënyra ma e mirë, nuk ka nevoja asat shumë vitaminat që shëbojmë, asë antibiotikë. Që një kërkes për me si farmacist e profesionist, jemi matë kujdes shumë, se kjo në do në kushtoj. Do në kushtoj shumë për 50 vitet aqme, 100 vitet aqme, se s'ka zhvillim të antibiotikve tri, dhe kjo do jetë një problem i vërtet me rezistencë bakterive. Atër nuk kemi, kjo do jetë një faktor shumë i rezik shumë për njëve. Antibiotikut, me kalimin e kohës. Ne kemi në Kosovë, na infekcionet ma thjeshta i trajtojmë me cefalosporina. Cefalosporinat përdorën në spital në Norvegji shumë rallë. Përdorën vetëm spital dhe shumë rallë. Në Kosovë, shumica njerëzve e dinë s'ka o cefalosporina, në Norvegji thash vetëm mjek specialist që mirën me infekcionet i përdorën. Kështu që jemi shumë kecë, nuk jemi në rrugën e duhet në këtë pjesë. E o këtu besoj që e faj kanë edhe institucionet që nuk e ndalojnë shqitjen pa receta, edhe monitorim të mjekve ata që shkujnë ma shumë të antibiotikë. Kështu që Lirik, nëse lartë qëpë së muremi ndo njëherë edhe shojmë aty që në është rekomandu një antibiotikë, i drejtojmë të kujdesi për kom pyetje mjekun, a kom nevoj apo nuk kam nevoj për këtë antibiotikë? Edhe unë do përgjigjë në edhe ditë, është artoni këto që për më dhëtë jo. është artoni me rekomandim vetëm për qaj, limon, da, që tjetë. Artoni, ne të falendrojmë që ishe sot në Rrethëroto. Falemderit a juve për ftesën, apo për këtë mundësi të isha bashkë me juve. Ishte kënaqësi, falemderit shumë. Ishte kënaqësi.